Cili është qëllimi i ardhjes i vizitës tuaj në Kosovë? Kemi folë kam mja vite të fundit që të bëjmë një union, një asociat, shoqat të tregtarëve që jemi diasporë, të gjithë diasporë në Amerikë, Kanada, në Evropë, Australi, e ka vërtet, ka nevojë për zhvillim ekonomik të Kosovës, po jo vetëm Kosovës, Maqedonisë dhe Shqipërisë. Ka të bëjë me investimet që ne mund të sjellim në mënyrë kolektive, në mënyrë sistemuar, në të gjitha vistat shqiptare, Shqipëri, Malzi, Preshev, Bojanovc dhe Maqedoni. Tja mundësojmë të rive të ka një andër, të ka një shpris, punën, qohën me nxes me gzim, të fillojnë punën në ora 7, dalin në ora 4, të menojnë për andrat e tyre, për krimin e familjeve tyre, dalin të shpenzojnë në përfime ndryshme, të anrojmë këtë mentalitet, kjo është mentalitetit kalumës.